Unë ju përshëndes dhe ju uroj një javë të bukur, mirë se vini në Reze Dielli, në programin e kësaj të hëne, ku gjithmonë ndalemi tek temat shëndetësore, tek temat që hasen më së shumti dhe më shpesh në popullat, si kundër është ndezja e këmbëve. Shpesh shumë njerëz ankohen për këtë shqetësim të zakonshëm, por shpesher të nënvlerësuar. Pse ndizen këmbët? Kanë atë ndjesinë e djegjes tek pjesa e shputës, tek pjesa e poshtme. Nëse dhe ju keni këtë shqetësim, na ndiqni me doktor Ylli Merian për të treguar se çfarë sinjali është duke na treguar trupi. Nga shqetësimet nervore tek mungesa e disa vitaminave, çfarë le themi analizash dhe kontrollesh të imtësishme duhet të kryeni dhe më pas si t'i qetësoni ndezjen e këmbëve. Njoh njerëz të cilët jo vetëm kanë këtë ndezjen, por nuk bën ndërman as ujë ftohtë as pllakate ftohta. Më parë duhet të kurojmë shkakun, më pas të merremi me pasojën dhe me trajtimin e problematikës. Kemi horoskopin e javës, si çdo të hënë, rubrikat tona tradicionale, horoskop dhe bima dhe shëndetit, dhe rubrika e përditshme, si kundër është hapësira e gatimit, për të cilën do të na flasë Albana pak më vonë, kështu që shkojmë së bashku të zbulojmë se çfarë do të gatuajmë në këtë të hënë. Jani me mua. Javë të mbarë, mirë se të gjej, mirëmëngjesi. Si ma kalove fundjavën? E nise plazhin? Akoma jo. Plazhet plot kanë filluar, vapa ka filluar. E ne duhet kujdesemi, të hidratohemi, të gatuajmë lehtëshëm, edhe të japim kështu këshilla vere. Dëgjoj, ma ato këshilla të verës mos haro, të lutem shumë, ma pyesësh pak doktorin për një olla që na bëhen në qafë. Tani, a vendosen të moshës moj. Jo, me të moshës, jo. Jo, me nuk janë të moshës. Vetëm ty po të dëgjoj një llat në qafë, se zakonisht dalin në fytyrë. Jo, në qafë janë akoma dhe më të fuqishme. Është ose nga vendosja e vajtëm, jo, ose nga vendosja me tepër të vajt dhe qafa është shumë delikate, ose pysim doktorin, pra, sepse po ta dija unë, e dija vetë. Po, e dija vetë. Për të ditur për biskotat, po, këto i di vetë. Më pyeti ma në fundjavë që kam bërë. Biskota ishte marri me vete. Kam ujitur bacën, kam ujitur ato luleboret. Ja, me kopshtari me punëtori. Po, me kopshtari, po. Me kopshtari, me lëgusta me gjitha. Një copë zobor, një copë balkon, plot me lule. Ose t'japin qik energjit mirë. Po, kam dhe 3 breshka. 3 breshka, 2 mace dhe 1 qenë. Bravo. Ja del, ti të Disim ndryshe. Sot, të kjo për t'ju dhënë atë. Breshkat për fat, besoj, se ka atë simbolikën e fatit. Për fat. E na duhet, gjithmonë, fati na duhet në jetë. Se 3 është ndonjë numër i caktuar, apo thjesht kanë qelluar 3? Po jo, me një e kisha vetë. Një masolli gjimi nga Rezja, nga pacja jonë që kemi këtu, i thash gjitha. Atë më të madhen. E 3 në mëra të qerdja për balë. Oke, u bën 3, në nuk është se ka lidhje me numrin. Familja Tartaruka. Po, anvisa tona qëfar le themi kafshë shtëpiake mbajnë në shtëpi, se du të morën vesh 1 qenë, 1 mace dhe 3 breshka. Ku ke një shtëpi kështu private, po, mund t'i mbash, ke një bache apo një balkon. Je në katë park edhe një bache, po e kanë parë dhe shikuesit. Tani, ne do të bëjmë biskota, do t'i tregojmë edhe produktet e biskotave, por në të njëjtën kohë dhe do të flasim me ju, do të bisedojmë me ju, dhe ju pastaj nëse keni ndonjë pyetje enkas për rubrikën tonë bima dhe shëndeti për doktor Ylli Merian, unë do t'i shënoj, na i bëni që këtu dhe do të drejtoj doktorit në lidhje me tematikën që unë anonqova, ndezja e këmbëve, ndezja e shputave, një ndjesi djegjeje, dhe jo vetëm, do të kemi mundësi të bisedojmë më pas me këtë tematikë. Të ka ndodhur ndonjëherë që kesh një ndezje? Patjetër që kam, ajo ndezje ime diku është, ose unë vesh të sheshta dhe kam tek themra atë ndezjen, ose është diçka tjetër. Po, janë disa sinjale. Mund t'jetë një mos qarkullimi mirë i gjakut, mund t'jetë mungesa e vitaminave. Pozicioni jo i dur i gjithë trupit që shkon të... Po. Pesha. Ka edhe mosha të caktuara që vuajnë dhe kanë këtë problematikë, ndaj duke u referuar dhe shqetësimeve që shpesher hasim tek njerëzit që na pyesin për të trajtuar tema, i marrim gjithmonë në konsiderat, aq më tepër dhe komentet tuaja në kanalin tonë në YouTube Reze Dielli, kështu që një prej tyre është pikërisht zgjidhja në ditën e sotme për të realizuar kërkesën që na ka ofruar. Tani biskotat me çfarë ti gatuash? Tani biskotat e mia. Do bëj biskota të kripura. Dhe besoj që këto biskota janë më të rralla se biskotat e tjera që janë të ëmbla.
Për te mielli që mua më duhet, dhe unë e kam situr sot, por mielli Ola nuk ka nevojë fare për sitje dhe për këtë vërtet është ju garantoj në këtë gjë sepse gatuaj. Dhe kam kaq kohë, kam kaq vite që gatuaj. Atë kam thënë që kam pasur një dyqan, kam pasur mielin Ola dhe i bien diku tek 18 vjet. 18 vjet, po, edhe kërkonin mielin Ola për baklava. Dhe më këtë e kam të fiksuar. Po, ka qenë atëre një, ndoshta jo fillime se Ola ka 30 vjet, po kulmi, si të thuash, i prezencës në treg. Më kërkonin mielin Ola, sepse ne merrim produkte të tëra dhe thoshin Ola. Dhe sot vazhdojnë të kërkojnë me po atë kuriozitet. Ti Ola ja meriton. Mielin e situr e kam të gjithë këtu. Do të shtoj një vezë, piper të kuq, speci kuq, po salcën ku e la shumë salcën ja. Dhe më duhet një lugë salcë për t'i dhënë atë ngjyrën. Do të shtoj kripën. Një përzierje. Biskota të kripura, me këto përbërës. Miell, krip, vezë, speci kuq dhe pak salcë. Pak se tani është vab me atë specin edhe sa më do në t'i Po, jo këmbët të tëra. Dhe një kokër vezë. Dhe këtë mas tani do ta trazojmë. Pra, shtuam mielin, kripën, piperin e kuq, pak spec djegës, s'ka problem, një lëvoshke vogël, dhe një vezë të plot ovital, të cilën tani bashkë me një lugë salcë, po e trazojmë për t'i dhënë një përpunim të mirë të produkteve. Tenxheria që po zjen me ujë është për tjetër recetë, se këtu do t'i pjekim, do vendosim një letër pjekjeje. Kam bërë një masë më të vogël, e kuptoni që... Po, disa të tilla, se me zi po... Të jetë e para ngrohur. E para ngrohur që t'i pjekim si që duhet. E punojmë. Te mielli është diku 200 gram, miell. Një lugë salcë. Në qoftë se keni më pak, vendosni më shumë. Varet luga e supës me lugën e gjellës ndryshon, dhe pse tani lugët janë pothuajse të njëjta, nuk ka më dallim luga e supës dhe e gjellës, vetëm në restorantet ato që janë me 5 syje, vetëm ato e kanë atë ndryshim. Po. Një me në qikë vaj që të punohet si që duhet. Tani, me gramaturat për masa më të mëdha, nëse doni që të mbush një plot tepsin dhe të keni për gjithë familjen, unë për ja u të regoj se si duhet jetë raporti i produkteve të përdorura për biskotat e kripura. Pra, do të tregojmë menun ton të parë. Biskota djegëse madje, 2-3 fara speci djegës, 200 gram miell të bardhë, një lugë kafeje, spec pluhur, kemi 70 gram gjalp ose vajulliri, çfarë të doni ju përdorni për pjesën e yndyrës, një vezë e rahur lehtë, një lugë koncentrat domateje, krip dhe piper i zi për të nxitur këtë shijen. Pra biskota të kripura, biskota me pak spec djegës. Nëse nuk i doni fare me specin djegës, e hiqni. Por speci djegës ai pak jep atë ëmbëlsinë. Prandaj e vendos. Se këto janë biskota që do t'jenë në tryez me gatime të tjera të shoqëruara. Mund t'jetë një salcë freskët, salcë skosi, një përzierje me bimë aromatike, që mund të jenë biskotat për t'i futur ngjyrë në të dhe më pas për t'i shijuar, ose mund të shoqëroj gatime të tjera në tryez. Kjo është masa e brumë, do t'a punojmë edhe më shumë, sepse duhet të lidhen mirë produktet, dhe japim më pas një formë. Normalisht janë kaq të thjeshta. Do ta punoni derisa të shihni që brumi
nuk ngjit. Është një brum delikat, duhet të thënë, jo dhe shumë i fort, as dhe shumë i ngjeshur apo as i lëshuar. Bruma duhet të punohen mirë. Dhe japim pastaj forma në formë kafshatës e shife sa elastik tani në u bë. Japim. Pastrojmë edhe bangon nga mielli. Ta shikon, është si brumi i tillë. Punojmë përsëri. E mirave është që brumi duhet të pushoj. Duhet të pushoj dhe kjo pjesa e mshimit me oklai bën që të jetë e një trajtshëm trashësia për të na ndihmuar tek pjekja. Pra do të hapim një pedikum më e madhe se një pëllëmp dore. Po. Sepse nuk duhet që të më marri më miell. Por e kapim në dorë është i petë e rëndë. Ja, paka shumë, kjo është trashësia e petës. Ne ju sollëm një madhësi mesatare. Nëse doni më shumë, rrisni dyfishoni produktet që unë ju lexova. Me një formë, me një gotë, mund të jetë nëse nuk e keni një formë të caktuar ose disa forma. Prandaj kam zgjedhur të tillë që të jetë në formën një gote. Dhe shkëputen. Ne po i presim direkt, por në shtëpi, nëse do të keni më tepër kohë, lini pak brumin të qëndroj, 20 minuta, se do ta keni rezultatin edhe më të shpejt. Pjesa tjetër që mbetet, do ta punojmë përsëri. Okej, bëjmë dhe të fundit dhe e vendosim më pas në një furrë të parangrohur, në 200, e kemi vendosur në furrën tonë, në 200 gradë Celsius, për t'i pjekur. Edhe njëherë i edhim një sy recetës së produkteve, dhe unë me njëherë ta vendos në furrë. 200 gram miell, një lugë kafeje spec pluhur, djegës, 70 gram gjalp, një vezë rrahur lehtë dhe një lugë koncentrat domate, krypi pertëzi për të rregulluar shijen. Punoheni, lëreni të qëndroj pak brumin dhe më pas me oklai i jepni një formë, një pete të cekët, të hollë, dhe i jepni forma trumbullaka ose forma që ju dëshironi. Do të vendosim për të pjekur, ndërkohë, pjesën tjetër po e punojmë përsëri, rikthehemi me recetën e dytë me një herë pasi të transmetohet mesazhi promocional i Prostatol Kompleks, ne ju sjellim përsëri në kuzhinën tonë, ju presim. E atë kemi rikthyer për të vazhduar punën me recetën e dytë. Do të kemi tani një tjetër recetë të re, ku ka në të pak brokoli, qep, salcice nga i saj dhe oriz të bardhë. Kokorrumbullak. Po, të rumbullak që të ketë mundësinë që të zihet shpejt. Sepse kemi kokorrumbullak, është edhe i verdhi, pra ndryshojmë. Duhet të jetë ky i bardhi që duket sikur ka zemra, sikur i veçohet zemra. Për supë pilav bëhet është vetëm, këto janë vetëm për risotto.
dhe asgjë Që tjetër. janë Dhe asgjë tjetër. që përdoren të pashplara. Po. Se na duhet. Atëherë çfarë më duhet? Mua më duhet orizi, yndyra, bëhet vetëm e gjallë, por unë shtoj gjithmonë që për të pasur një shije më të mirë, më të kadithenjtë. Unë vendos vajin dhe gjalpin bashkë. Kam mish që kam zirë, mish pule, mish viçi, çfarë të doni ju, shumë pak, por jo me yndyrë, sepse ju shtoni yndyrën tek risotto. Te risotto mund të quhet edhe pilafo, se dikur pilafi thoshim të gjithave. Por risotto e ka emrin. Nga vetë procesi që zien, në vash avash. Sepse ndryshon pilafi në masën, ne kemi 2 lloj pilafesh, pra kemi, dhe duhet ta sqaroj dhe sa qepa të bëhet. Ne kemi 2 lloj. O e kemi një oriz të skuqur, që e mbajmë, është save ajo për ta pasur ne që e mbart mirë lëngun dhe nuk ngjitet, ose në të kundërt e vë masën e ujit dhe më pas të shem orizin. Kurse te risotto ka vetëm një mënyrë dhe prandaj dhe quhet risotto. Sepse gjëja e parë, produkti i parë është qepa dhe ne nuk kemi risotto pa qep. Kemi risotto të thjeshtë, me perime, me mish, si të doni ju, por është gjithmonë qepa. Është qepa, më pas është orizi që ka gjithmonë atë ka urdisjen e lehtë vazhdimisht dhe është ajo shuarja me verë që ti nuk e ndryshon dot. Çfarëdo që ti bësh nuk e ndryshon dot. Do ta lë paksa qepën që të marrë atë ngjyrën e bardhë, dhe duke treguar dhe produktet këtu, un kam brokoli që është i ndarë në boshe, edhe jo të vogla, po mesatarisht, dhe normalisht kam edhe është kjo mënyra më e mirë që duhet konsumuar brokoli, kam dëgjuar, kur ne e kemi larë atë kokën e brokolit, kemi larë pastruar mirë me sodë, uthull, siç i kemi në anvisat. Më pas këto lulet, kokat e vogla, i ndajmë siç veprojmë me hudhrën. Po, sepse është një mënyrë më e mirë për të çliruar. Po, i vendosim në frigorifer. Frigoriferi krijon një gjysmë proces në bërjen e gatimit. Pra nuk ju merr aq kohë, sepse normalisht kur ne kemi për shumë që konsumojmë atë shishen me ujë, ne e vendosim në frigorifer. E mira është nga frigoriferi ne ta heqim, por në momentin e ngrirjes, në gradet që ka normalisht bakterie dhe çfarë janë eliminohen. Pra është e njëjta gjë si ngrirja si dhe shkrirja. Pra është ajo kur them blanshërimi i gjithçkaje. Po, këto procese të cilat janë rëndom të zakonshme në kuzhinën tonë, me që na kujtove ujin e ftohtë. Ti e konsumon ujin e ftohtë? Jo, gjithmonë ujë ambienti. Se tani fillon vera dhe të gjithë sulen drejt ujit ftohtë me akull, por është një shok për organizmin, një bombë për mëlçin. Nuk treten mirë ushqimet, lodhet shumë mëlçia, ngadalësohet metabolizmi dhe është ndaluar rreptësisht uji ftohtë akull për të konsumuar. Sigurisht duhet të ketë një temperaturë të caktuar për ta konsumuar, jo dhe të ngrohtë fare, se tani është vape, të gjithë e duan atë ujin e freskët, po të jetë pak fare diku te 15-16 gradë, në mos gaboj, që duhet të jetë uji ideal për ta konsumuar dhe tani në verë. Se ne kujtojmë se kur pim ujë të ftohtë, sikur shuhemi nga nxehtësia, por më keq do të jetë për organizmin dhe do të na konsumohet përsëri më vonë uji i ftohtë. Më mirë kur është në temperaturë tjetër. Ndryshe, mënyra më e mirë sa të bëhet dhe qepa, mënyra më e mirë për ta konsumuar është ta aromatizojmë me çik gjethe. Kemi këtë ngjyrë. Unë të mungonin këto gjethe ty, po jo, si aron ti bimët. Atëherë unë shtoj orizin. Qepën, pra duke e ndjekur në ekran, sa e kemi zverdhur, ja duket në dallim nga orizi, një qep e zbutur dhe e zverdhur. Se mos pengon. Në përgjithësi, risotto nuk përmban asnjëherë bimë aromatike, risotto. Nuk përmban as edhe një herë. Raste shumë të ralla nëse dikush kërkon mbas shjes vet. Por nëse ne referohemi gjithmonë çfarë duhet, nuk përmban maksimumi këto erzat, fillon erzat edhe prapë erzat janë sërish të zgjedhura. Po, shafrani që mund të jetë. Po. Sikurse edhe mund të vendosim pak spec të kuq. Po. Dhe ajo shumë e limituar. Rrallë herë mund të përdoret ara e moskatit, rrallë herë, sepse nëse ne kemi për shembull që shoqërojmë me gorgonzola ose me parmigiano, pra duhet të jesh shumë selektiv në çfarë ne shtojmë. E lëm
Pra, e lëm gjithmonë duke u përzierë, është i vetmi gatim që kërkon atë përzierjen. Derisa fillon qepa e zbutur të përthithen të gjitha lëngjet e të ngelet, kokra e orizit të ngelet e bardhë, të jetë transparente njësoj si ku ne gatuajmë qepën me pak ujë. Po. Duhet jetë ka një gatim që e kërkon diku tek 5 minuta. Në momentin që ne do ta sqaroj, në momentin që ne marrim një kokër dhe e provojmë nëse është i duhuri apo jo pra, trazimi. do ta provojmë vetëm të tillë. Do dhe pak. Do dhe pak. Në momentin që ne ndjejmë ka ndjeshmëri orizi, sikur zbutet pak. Po, aty zbutet. Pra duhet vetëm pjesa si përfaqësore dhe jo zemra. Lëreni zemrën të qetë. Lëreni zemrën t'ju udhëzoj. Dhe nga shija ekstra që do t'japim risottos ton, kemi përzgjedhur salçiçet me shije speciale nga Isai, nga shporta jon, ku na ofrohen lloje të ndryshme, varietete të ndryshme, paketime të ndryshme familjare apo jo të prodhimeve të Isait, ku kemi zgjedhur këtë me shije speciale, paketi familjar që konsumohet për mëngjeset, në kombinim me vezën, këto mëngjese tipike tona shqiptare, për të patur një shije speciale, ashtu si kundër janë prodhuar dhe vetë këto salçiçe nga Sallemeri dhe prosciuta Isai. Duke e lënë të kaurdiset pak, ne do të shkëputemi për pak reklama, për t'i lënë kohën e duhur orizit që të marrim rezultatin ashtu si që duhet në fund fare. Një kaurdisje e lehtë dhe më pas do të rikthehemi. Direkt do ta shuaj pak. Me verë të barë. Shiko? Po. Duke shuar dhe largohet alkooli. Dhe uji do të shtoj avash. Nga një garuzhde. Shtojmë garuzhden e parë. Dhe jeni për reklama si të doni ju. E përthithim pak kështu, duke u përthithur garuzhdja e parë, e lëm përsëri deri në fund. Asnjëherë pa përzierë. Shtojmë garuzhden, po. Asnjëherë pa përzierë. Ndaj ka një proces ndryshe risottoja nga pilafi. Lugën e parë, lugën e dytë. Prandaj duhet jo i shplar orizi. Pra duhet të krijojë ajo pjesa e amidon të ajo një shtesë, ajo duhet të jetë kremoze dhe në fund fare gjalpi ndihmon që të jetë akoma dhe më kremoz. Dhe ndryshe përsëri nga pilafi konsumohet i ngrohtë, patjetër, po. Duke lënë të qëndrojë, trashet edhe nuk ka atë shijen që ne duam. Do të shkëputemi për pak publicitet dhe rikthehemi për të vazhduar me risotton tonë. Risotton tonë për të filluar edhe një herë nga e para fjeni e recetës nga e nisëm, derisa të vazhdojmë të shtojmë lëngun e mishit, po të tregoj edhe një herë produkte se çfarë na u desh për të arritur deri këtu. Dhe hapat e tjerë do t'i ndiqni kështu në tryez. Po vazhdojmë të zjejmë orizin kokër rumbullakët, të pa shpëlar këtë herë, ndryshe nga pilafi që e gatuajmë duke e shpëlar atë, por më parë shohim së bashku çfarë përmban risottoja jon me brokoli dhe salçiçe. 400 gram oriz rumbullak për risotto. Një brokoli, 4 salçiçe deri 2 lugë vaj ulliri, një qep e grirë holl dhe 40 gram gjalp, një gotë verë e bardhë, 1 litër lëng pule koncentrat ose lëng mishi. Ne kemi patur lëng mishi, kështu që po përdorim lëngun e mishit për risotton ton, kry piper të zi për të rregulluar shijen e recetës. Janë të panumërta kombinimet për risotton, i kemi sjellë her pas here ato, me kërpudha, i kemi sjellë me perime. Ky kombinim me salçiçe dhe me brokoli është shumë i veçantë, ndaj mund ta sugjeroni për recetat tuaja në familje. Në të dy anët tani kaurdisim pak salçiçet. Jep dhe një shije, lëshohen ato aromat. Masën e kripës.
shtoj edhe brokolin. Brokoli është i ngrirë. E largojmë se do vazhdojmë të trazojmë orizin duke i shtuar garuzhde pas garuzhde lëngun e mishit. Ndërkohë që ka urdiset pak salcice me brokoli. Një tik. Po, i ndajmë pak në copë. Duhen copë zatë ndaj, apo jo kaj, se kjo është boqe e tërë. Duhet kusht kryesor, kur ne vendosim të bëjmë një risotto, duhet që ena tenxheria të jetë me anësora të jenë të larta, jo në tigan. Sepse nxehtësia që përçohet ndihmon gjithmonë në bërjen e sa më lartë të jetë, aq më mirë është për risotton. Duhet gjithmonë përzierja, që është kusht kryesor, derisa fillon edhe krijohet ajo ngjyra e perlës. Gatimi i një risotto ju merr 15 me 20 minuta. Ajo është gjithmonë 15 domethënë është e sigurt dhe 20 është gjithmonë në varësi të varietetit që ka orizi. Prandaj thuhet që orizi duhet të jetë mbullak edhe i butë. Pra është vetëm për risotto. Suprat janë gjë tjetër. Asnjëherë mos e ngatroni, sikurse edhe për sultë jashtë nuk bëhet me risotto. Në çdo paketim është e përcaktuar oriz për risotto apo. Po, jo më kohë tani kanë filluar të vendosen se për çfarë është. Po, që të tallohet ta kenë më të thjeshtë anvisat. Nëse ne duam të bëjmë për shembull me oriz të zi, është tepër problem, sepse vetëm orizi i zi është e dur që t'i japi trashësinë. Sepse nuk të krijon atë masën kremoze të risottos. Pra shikon, si për një herë fillon dhe lëshohet brokoli. Brokoli në gjendjen e lirë vetë, duke lëshuar, duke vendosur ujin të ziej. Në 3 minuta zjerje të ujit, brokolin duhet ta lëmë 3 minuta ose 4 minuta, sepse është i bërë. Dhe në momentin që ne brokolin e kemi të vendosur në frigorifer ndryshon minutazhi. Pra e lëm pak më pak. Këto janë ato masat të ndajfoljes, pak më shumë. Pra të kanë disa që këtu duhet as më pak, as më shumë. Është ajo e mesme e artë. Duhet të jenë ekuilibruese. Shtoj garuzhdën tjetër. Tu, sikurse të shtoj edhe pakës. Si që pat kam shtuar vetëm tek risotto, kam shtuar krip, dhe jo në produktet e tjera. Po, i heqim edhe ato Niki, i heqim. Ja të provoj njërën. Tek biskotat asnjëherë nuk harrojmë që temperatura duhet të jetë 180 deri tek 200. Shpesh herë ju më shikoni dhe më vini re për shembull kur unë marr të kem 3 gatime. Do ju gënjeja dhe unë nuk dua asnjëherë t'ju gënjej, sepse nëse unë do vendos në furr një temperaturë të 200 gradë, absolutisht unë nuk do t'i kem të bëra byrekun, biskotat ose një ëmbëlsirë tjetër, sepse çdo gatim kërkon një minutazh të durë të caktuar. Dhe jo gjithmonë gatimet që janë për në televizion nuk janë gatimet e një restoranti. Asnjëherë mos prisni që kohën që mbaroj unë gatimet të jenë në kohën e shtëpisë tuaj, asnjëherë. Pra, nëse unë them që risotto kërkon një 15 minuta, duke shtuar dhe një plus një 20-çe, atëherë ty të shkon gjysma e parë e emisionit. Mua më duhet të bëj vetëm një furrë që të jem në rregull.
Marr dhe e provoj. Të ftohen dhe të provojmë shien që kanë, i vendosa kështu radh, si amareta. Janë të kripura, janë edhe pak pikante. Mund t'ju bashkangjisni një prej salcave që kemi sjellër pasere në rezen ton në YouTube, që mund t'i ngjyeni aty dhe ta shijoni. Ne përgatitëm shumë pak, krahasuar me për masat që ka brumi, por janë shumë të thjeshta. Një vezë, pakës koncentrat domate, salcë, krip piper të zi dhe pak specë djegës, pakës ujë për ta lidhur dhe vajin gjithashtu. Punojeni bashkë me okollain për të hapur një pecë sa 2 pëllëmbë dhe më pas në format e rumbullakta ose të çfarë forme të dëshironi ju. Rikthehemi tek risotto. Kokrazien zmadhohet dhe bëhet transparente gjatë gjithë procesit. Shpeshherë i vendosim pana në vend të gjalpit. Pana e bën sërish, e bën atë pjesën likuide të lëngësht, e bën të jetë më kur them unë më pëlqen ta them gjithmonë, më e kadifent, më e ndafsht. Domthon ka shëruar i gjithë lëngu. Normalisht, dhe pjesët e salçiçës kanë marrë atë pjekjen e duhur. Tak me sy, tak me qepallë, po. Zhdua unë në këtë mahallë, marrë pesh, kjo është. Nuk shkon rastësisht në mahallë. Tani, ndjen se janë ushqimet. Duhet t'jesh e fortë me nepsin që të jep dhe jo shien. Jo, do t'i bëja, rezistencë do t'i bëja dhe risottos edhe brokolit. Kur vjen fjala... Të gjitha ne jemi popull që i duam... E dashurojmë ushqimin. Pra, mund të kemi 2 persona. Një që konsumon ushqim se duhet të konsumoj, pra sepse duhet të jetoj, dhe një tjetër për shembull, si puna ime, të konsumoj ushqim dhe ta shijoj. Pra, unë çdo moment që konsumoj them, gjithë kohën e kohës. Pra, në këto 2 persona vetëm ai që e shijon, merr me pesh. Gjithsesi duhet të shkojmë në filozofinë dhe në logjikën të ushqemi dhe jo të ham vetëm, po edhe të ushqemi, që do të thotë të zgjedhim çik ushqimet që konsumojmë. Me sa po shoh unë, është deri diku. Po. Deri diku në rrugën e drejtë. Që ne kemi lënë 15 minutë shponjer risottos të gatuar me brokoli dhe salcice. Pra kemi marrë riz për risotto, pak vaj, pak gjalp, salcice dhe brokoli, krip piper të zi dhe lëng mishi. Në garuzhin e fundit, pule. Unë si kam shuar fare krip, sepse e pa që kripa ishte... Përfundojmë këto që të kalojmë, kemi dhe recetën tjetër. Një përthithje të lëngjeve dhe e kemi gati. Shumë pak, mund të shtoni djath, djathin e planon shumë mirë, panën e planon, gjalpin e planon, si të dëshironi ju. Djathin ka çkavall, djathin e fortë, pra të grirë. Pra vetëm një djath të fortë. Një djath të fortë. Vetëm djathin e fortë, dhe djathi i fortë është vetëm parmigiano që i shkon. Pra nuk ka më djath tjetër, çfarë mund t'i themi ne. Se do ndryshoj shija. Ktu është, ndryshon shija. Unë shpeshherë them që ndryshojnë me djathin e dhiz, djathin e fortë. Por jo këtu. Jo këtu. Shiko tani si fillon, kjo masa bëhet më... Po, nuk është edhe unë do të vetja. Më e plot, është një mas e lidhur mirë, një mas kremoze, e sjell vetëm nga deri sa të fillojnë këto, ja, këto fluskat, të zaptojnë të gjithë këtë mas. Është zaptimi mirë, nuk jo kështu. Nuk e në nështruar, i nështruar vetëm para personit.
Dhe mos harroni konsumohet kështu e ngrohtë. Nëse do të dini ju, 10 minuta nëse do të dini ju, si serviret, nuk serviret i thatë. Përse? Sepse e ka vetin përthithen vetë ato lëngjet. Që për një herë të filloj masa e trashjes, dhe prandaj unë direkt e... Si që shihni edhe brokoli ka ruajtur ngjyrën e vetë. Pra është thjesht është bërë ajo pjesa e zbutjes. Okej. Kaq, asgjë më tepër, asgjë më E tepër. afrojmë bashkë me Që mos më ngeli hatri këtyre, ja. biskotat dhe kalojmë tek receta tjetër për ta prezantuar fillimisht çfarë do të gatuajmë tani në 10 minutëshin e fundit që na ka mbetur. Ja të kalojmë te një domate verore. Një domate verore, ja të shohim se çfarë përmban. Më parë një pasqyrim të 2 recetave të përfunduara, të biskotave dhe të rizotos me brokoli dhe salcice. Më pas kalojmë në domate të gatuara me vezë, për të cilën ju duhen 6 kokra vezë, 6 domate të pjekura për një sasi për gjithë familjen, një lugë gjelle salcë domate, 100 gram djathë i bardhë, 4 lugë vaj ulliri dhe kri piper rigon për të rregulluar shijen. Tani, ne nuk kemi marrë 6 domate, po kemi marrë 3 domate. Po, normalisht është përgjysmuar. Për të demonstruar dhe për të treguar hapat procesin që ta ndiqni dhe ju në shtëpi. Tiganin, direkt pakës vaj. Nëse ju dëshironi, mund të shtoni pak spec. Speci është gjithmonë opsional. Marim çik vezët. Një pastrim i mirë i specit. Po i bëj gati unë vezët dhe po i sjell. Ja, vë vetëm një spec që të kem në shirita. Këto janë gjellët, specat, domatet, verore. arrogjanët, mashurkat, bamjet. Nëse ne kemi dimërore, normalisht kalojnë në kubik. Do të shtoj krip. O, sa për zbutjen. Kur domatet janë të forta, ne nuk kemi nevojë që t'i kalojmë në blansherim që unë t'i heq lëkurën. Në domaten që kam pasur të butë, e shikoni, kam hequr lëkurën. Mos bini pre e çdo personi që gatuan, se unë e bëj kështu, se unë e bëj ashtu në shtëpi. Nuk ka gjëra tilla. Jo, më kot profesionet ndahen. Është e domosdoshme dhe lëkura e domates. Normale. E kaloj që të jenë vetëm me këto domate. Pra janë domate të mëdha, janë të forta, jo të buta, dhe në përgjithësi, kur ne gatuam një kimë domate, ne gjithmonë përmbahemi tek domatet që janë të buta. Ja. E zbutim pak. I lë pak sa të bëhen. Do t'i shtoja. Këto janë ato domate të buta që unë ju thash.
2 fije, sa përshie nga speci. Shumë pak. Kam piperin. Piperin si. Kam masën e rigonit që e kërkon të gjithë. Po. Pakës krip sepse kam djathin. Jap një përzierje sërisht të duhur. Specave dhe domate. Nëse unë të speca do t'i heq tani, normalisht është e pa bërë. Po. Sepse e di shumë që të thonë, zonja Albana, ato specat janë të pa bëra. Duhet që të zjej. Minutazhi që unë kam, mua nuk më ndihmon. Por, për të shtuar djathin patjetër që më ndihmon. Ja të laj pak duart. Ja shtojmë djathin dhe na mbeten në fund edhe vezët. Tani unë vezët i ndava kështu apo do jenë veç? Fare problem. Fare problem nuk ka. Për sasinë e domateve, 2-3 vezë janë mjaftueshëm. Një gjysëm racioni djath. Tani djathi, veza, specat, domatja, bëjnë një kombinim shumë të mirë të ekuilibrimit edhe të proteinave në të, kur duam të gatuajmë këtë recet, sepse mund të konsumohet edhe në drek, vak dreke, tani... Po prandaj dhe themu që nuk shtohen produktet hajde se e kam në shtëpi. Patjetër që duhet një kombinim. Edhe sot je shumë bukur sot. Faleminderit. Në bore sot. Vezët. Të rahura. O i marrim dhe i vendosim në fole, ose në të kundërt, që për mua mendimi im është më i mirë të rahura. Po, se sikur e mbledh më mirë atë masën e edhe të lëngjeve të domates. Kam këtu. Do të shtoj edhe këtë masën e salsës që mua më teproi nga pjesa e biskotave. Nëse se keni vendosur çfarë do gatuani për shembull sot, speca, domate, djath, vezë. Shumë e mirë. Shtojmë. Tamam, një gjellë verore, Dhe le të bëhet avash, duke bërë avash, ka dhe minutazhin e vetë të duhur. Mirë, dhe zbuten çik këtu, do të shtoj pak bimë aromatike që i kam. Këtu i shkon çik majdanoz. Po, këtu i shkon shumë majdanozi. Që ja shtojmë në fund dhe ja tek e kemi gati, do t'i përmbledh edhe një herë produktet. Mos harroni të treja receta, duke qenë se jemi drejt fundit të gatimit, do t'i gjeni në YouTube-in tonë, në kanalin tonë në YouTube Reze Dielli, klikoni aty në rubrikën gatimi për t'ju referuar dhe për t'i marrë edhe një herë nga para recetat, janë me mënyrën e përgatitjes, video ndahet për secilën recet dhe gatuani sa më shumë dhe sa më shëndetshëm çdo vakt tuaj. Përmbledhja e domateve dhe vezëve, domate të gatuara me vezë. Vezë 6 kokra, 6 domate të pjekura. Pra nëse të keni 3 vezë, 3 domate. Një lugë salcë domate dhe kjo, 100 gram djath i bardh, 4 lugë vaj ulliri, krip, piper dhe rigon. Mos harroni dhe bimët aromatike, kryesisht majdanoz. E lëm dhe pak të zbutet, ndërkohë e sjellim për ta plotësuar atë panoramën tonë, tryezën tonë të gatimeve dhe nga gatimet tona do kalojmë në publicitet, fleshin informativ për të na risjellë përsëri në Reze tonë. Të lumshin duar, shihemi nesër, bashkë do të shihemi pas pak, ju pres. Mirë se u rikthyet në Reze Dielli, jam me Jorgo Pullën për të bërë një parashikim javor të yjeve pozicionit të planeteve. Mirë se erdhe Jorgo, kënaqësi. Para prakisht le të flasim për këtë javë, si do të jetë, cilat shenja do të dominojnë, do të jenë më të kujdesshme me radhë. Kemi ndikimet nga më pozitivet, për sa përket kësaj jave. Kemi sot që ndikimi i Mërkurit që shkon në Gafore, është komunikimi, është baza dhe ndryshimi që kemi, por ditën e nesërme, mbas 10 vitesh, që kemi Jupiterin që shkon në Gafore. Ka një ndikim shumë të madh në fushën ekonomike financiare, ka ndryshime që do të bëhen tani e tutje, ku shumë gjëra, sepse kemi dhe hënën e plot, që është në Shiqetar, në ditën e Mërkur, ku ngjyros gjithë javën, jep mundësi, rëndësi në kohën e dur dhe fillimet e reja
të zjarta në fushën e dashurisë. Gjithashtu lidhjet me probleme ose atë që u nisën në datën 27 maj, është vazhdimësia tani për të përfunduar çështjet, sepse kemi thënë, hënë të re nisim gjëra të mëdha, ose shkëmbime unazash, ose marrjen dokumentacione, ose shtëpi, blerje, pas tani e mobilojmë shtëpinë, pra e plotësojmë dëshirat dhe gjërat tona që duan, derisa të vi përsëri hënë e re. Është ndikim dhe i favorizim shumë i madh për sa i përket pikërisht kësaj jave. Gjithashtu kemi dhe këndin marsuran, na bën pak të kujdesim në çështje financiare. Nuk na le sepse vërtet mund kemi lek në përduar ose kemi mundësi, domethënë që neve mund bëjmë diçka. Edhe kjo do të thotë që ki kujdes, sepse atë që të duhet për pas nesër, mos e merr. Merr atë që të duhet sot për sot. Edhe ke një avantazh për të ardhmen, sepse aty ku e blen sot me 5 lekë, nëse mund të jetë me 3 lekë, pse ta marrësh 5? Pra këtë të jep mundësinë, pra ky ndikimi marsit me uranin është një diçka shumë pozitive dhe favorizim ekonomike, punë të reja dhe jo vetëm. Shohim tani se si ndikon pozicionimi i hënës së plot dhe hëna e plot ishte në shigjetar apo jo? Po, në shigjetar në këndin shigjetar Binjak, sepse Binjaku në ka përballë. Po. Pra domethënë harkuhor. Kemi dashin. Çfarë ndodh me dashin? Kemi të dhëna të reja, mundësi të reja, zgjerim shtëpie në familje. Ata që kanë mundësinë, për shembull, ose kanë pasur shumë probleme në fushën e dashurisë ose të një pasardhës, vjen një moment tani që është e realizueshme, sepse nga e mërkura e në vazhdimsi duket se gjërat janë shumë pozitive. Njerëzit e largët janë shumë afër për njohje që kanë bëjnë, për mundësinë që ju jepet, dhe është një kohë shumë e përshtatshme në lidhje me takimet, në lidhje me gjëra të mëdha. Por duhet kënë kujdes për disa çështje që kanë pasur probleme më përpara, për shembull me persona të ndryshëm, është mirë të heshtin dhe dikush tjetër do përgjigjet për këto gjëra, dikush tjetër do merret me çështjet negative. Pra nuk duhen të shenjës së dashit të marrin të nxitohen për të zgjidhur një problem. Prandaj do të pasur kujdes, sidomos te dashuria, duket se ka të bëjnë ekonomia dhe stabilizimi është koha më pozitive dhe tepër ideale në vazhdimsi. Vazhdojmë tek demi. Përsa përket shenjës së demit, do të thotë që është një mësim i së shkuarës, na mëson tani për hapa që do hedhim. Gjithmonë të shenjës së demit kanë pasur çështjet problematike ekonomike. Po bëjnë gati një periudhë të gjatë që nuk po marrin dot frym për sa i përket çështjeve dhe shpenzimeve që ata kanë pasur në fushën e karrierës. Po vjen një moment tani që gjërat të jenë më të qarta për të çka duan të arrijnë dhe çfarë duhet të bëjnë. Momentet që kanë të bëjnë tani, si në fushën e karrierës, por edhe ndryshimet ose lëvizjet nga një vend punë në një vend tjetër në rolin drejtuese, është momenti më i mirë, edhe pse disa persona mund mos ju pëlqej mënyra se si ata janë sjell dikur, por vjen momenti tani të shenjës së demit, din shumë mirë se çfarë duan dhe ku do të shkojnë. Është një moment shumë i artë për sa i përket çështjeve të punës dhe çështjet financiare, sepse nga tani dhe nesër, para dite ku kemi Jupiterin që shkon në Gafore, ndikon shumë të shenjat e tokës dhe është një moment shumë i artë për sa përket zgjidhjeve dhe problematikave që ata kanë pasur në fushën e dashurisë, edhe pse demi është i qetë në këtë drejtim, edhe pse janë pak nevrik, por e ha më tepër kurioziteti që ka demi, por nga ndonjëherë lidhjet afatgjat është mundësia dhe momenti më i mirë i mundshëm tani, sidomos të 10 ditësh të tretë kanë një moment të artë në fushën e dashurisë. Kalojmë tek binjakët. Binjakët, guvernatori tyre, që është në lidhje me Mërkuri do të thotë që momentet që ata kanë shkon në shenjën e Gafores, ku do të thotë është fjala e fundit e shenjës së Binjakut, do të thotë që po i marr përsipër gjithçka dhe është një moment shumë i mirë. Fitojnë gjyqje, fitojnë çështje të pazgjidhura për disa vite më parë. Një pasuri e paluajtshme që është marrë me patë drejtë të shenjës së Binjakëve. Vjen një moment tani që e zgjidhin këtë problem një herë e mirë dhe është koha më mirë e mundshme e tyre, sepse nga ndonjëherë Binjakët duken të qetë, por janë kokfort në atë çka duan bëjnë. Por kanë një të mirë. Atë që shikojnë kur është për të folur flasin, kur është për të heshtur heshtin, pra kontrollojnë gjithçka. Prandaj dhe Mërkuri në këtë shenjë është diçka shumë pozitive. Madje është koha më e mirë e mundshme për ata që të zgjidhin problematikat e tyre, të zgjidhin problemet që ata kanë dhe është koha ideale për sa përket çështjeve. Në çështjet emocionale duket se ditën e Mërkur hëna e plot që ndodh përballë, sepse shigjetarët që thash kanë përballë
shenjës së binjakëve, është një mundësi shumë e mirë tani, sepse flitet për çështjet e zemrës, flitet për çështjet që kanë të bëjnë me jetën e tyre të palidhurit ose koha që kanë të bëjnë në fushën emocionale. Është një moment shumë pozitiv dhe duke pasur parasysh nga dita e mërkurë e në vazhdim, do shikojnë që binjakët kanë mundësinë dhe janë art në vete binjakët, se shenjat e ajrit e dinë se çfarë duan dhe ku do të shkojnë, dhe është një mundësi shumë e mirë e art për ata dhe në vazhdimsi, në lidhje me një çështje kreditimi, duket se të shenjës së binjakëve do të arrijnë qëllimin e tyre. Kalojmë te gaforja. Gaforja. Të gjithë para të gaforja. Për gjithë shka të gaforja. Gaforja në lidhje me çështjet e punës, roli drejtuese. Gaforja në çështjet e dashurisë dhe të udhëtimeve. Dokumentacion për të aplikuar. Çështjet e mëdha. Pse? Gaforja ka mërkurin që shkon në gafore. Fillon nga sot, që është diçka shumë e madhe. Ndikimi i afërditës në tërkëndës që bën me mërkurin. Jupiteri nesër në orën 10 që futet në shenjën e gafores, ku do të thotë mundësi, do të thotë rëndësi, do të thotë avantazh në fushën e punës së tyre, në fushën e karrierës së tyre, dhe jo vetëm. Një surprizë shumë e madhe që do kenë gaforet. Kanë pasur një problem jetësor shpirtëror dhe për arsye të ndikuj ose një problem që kanë pasur dhe janë larguar, do ketë një gëzim ku do të rokasi pa pritur, një surprizë shumë e madhe që ndodh të shenjës së gafores. Dhe ju them gafore mos e lën as një sekond pa shfrytzuar pikërisht këtë javë, sepse është momenti më i mirë. Çfarë flitet në këtë javë, çfarë shkruhet, çfarë vuloset dhe firmoset, nuk ka shanse në vitet që do vinë, do kenë një mundësi të ardhshme. Sepse Jupiteri mbas 10 vitesh shkon tani në këtë shenjë ku do të japi dritë, do të japi mundësi, do të jap energji nga të gjitha gjërat që ka të bëjnë shumë pozitivisht do të ndikojnë dhe është mundësia me art e tyre në fushën e dashurisë, edhe pse kanë pasur disa problematika të vogla, por në fundit nga ditën e shtunë dhe çështjet e tjera do kenë lajme shumë të mira, sepse afërditen në pozicion miqësor dhe indikim shumë pozitiv që do të kenë gaforet, është momenti i art i tyre. Pse jo, mund ta shfrytëzojnë sepse ju takon. Luani. Për luanët, me qenë se luanët po përgatitin gjëra të reja, por me pikpyetje në emocionet e tyre. Arsyeja, sepse kjo javë jep një ndikim shumë të madh, sepse luanët duan shumë, luanët flasin me fakte, flasin me baza, nuk flasin me po sikur dhe nëse. Është një mundësi shumë e mirë tani për sa përket shenjës së luanëve. Luanët duket se kanë mundësinë e zgjerimit të biznesit të tyre. Me marrë një shtesë kontrate që ata kanë, është mundësia ditën e ditë që ata ta realizojnë, sepse dielli në gjashkëndës që bën me hënën dhe ndikimin e hënën e plotë dhe ndikimin e madh që kanë me mërkurin në shenjën e gafores, u jep mundësi shumë të mira dhe të arta në fushën e biznesit, në fushën e karrierës. Gjithashtu, kjo hënë e plotë që ofron më shumë dashuri, megjithse në ndikimin që kanë bën në fushën emocionale, profesionale, është një mundësi shumë e mirë në lidhje me çështjet që kanë bën derdhje që kanë pasur probleme, tani ka rrugëzidhje, ka rrugdalje në ato çka do të bëjnë dhe është momenti më i mirë i mundshëm dhe jo vetëm kaq, por Jupiteri dhe ndryshimet diellit në një kënd fantastik do thotë një ëngjëll mbrojtës për sa përket luanëve që do ta zgjidhin me profesionalizëm ato gjëra që ata kanë dhe duan të realizojnë. Një bashkim familjar është më së e mundur të ndodhi. Kalojmë te Virgjëresha. Për Virgjëreshat, synimet e reja megjithatë që tani tutje duhet të jenë pak të kujdesshëm në çështjet, në blerje të rëndësishme, në kohën e duhur. Megjithse është pikërisht kjo javë mund të japi mundësi, mund të japi kohë për sa përket zgjidhjeve apo çështjeve të mëdha që kanë bëjnë me anën ekonomike, edhe pse janë pak në dilemë për blerje në disa gjërave. Dash shtëpiake, dash gjëra, një dokument mund t'i shqetësoj pak Virgjëreshat, një dokumentacion që ata nuk e kanë marrë akoma dhe presin për ta marrë, kjo ka të bëjë me çështjet së shkuarës, por gjithsesi mund të ketë shtyrje. Por kjo shtyrje nuk është për të keq, por është për të mirë. Për disa gjëra që kanë pasur në lidhje me çështjet e punës të profesionit të tyre, është një periudhë mjaft e mirë sepse kalimi i Jupiterit në gafore do të zgjasë deri në verën e ardhshme ku do t'u japi mundësi, do t'u japi rëndësi në çështjet të mëdha ekonomiko-financiare. Në fushën e dashurisë, disa gjëra mund të mos jenë ashtu siç duhet, por të palidhurit, edhe pse kanë pas disa ndarje, edhe pse kanë pas disa problematika të ndryshme që nuk e kanë zgjidhur aty ku duhet, por vjen një moment tani që është koha më e mirë e mundshme për të stabilizuar jetën e tyre, të palidhurit kanë një shans shumë të mirë, pse jo, mund të shfrytëzojnë mundësitë e tyre. Kalojmë tek Peshorët. Disa zbulime të rëndësishme për juve të shenjës peshores, ku do të merrni situatën në dorë. Çfarë? Hëna e plotë që zhvillohet ditën e mërkurë zbardh gjithmonë anë të errta ose diçka që ka qenë problem në lidhje me çështjet e peshorëve, sepse peshorët tani kanë kuptuar dhe kanë parë sepse diçka nuk shkon mirë, ose kanë thënë që do t'jap 5 lekë, po hajde këtu se do punosh, dhe kanë marrë vetëm 3 lekë, këtu e 2 vite të shkuara, dhe tani është momenti se pse për çfarë arsye që nuk kanë ecur përpara në këtë drejtim dhe mund t'i lusin, të trokasin, të thonë rini këtu
ose të bëjnë diçka, sepse peshorët, si shenja ajri që janë, i kanë të gjitha mundësi të zgjidhin problemin apo çështjet ekonomiko-financiare. Vjen një moment tani që është mjaft optimist për të zgjidhur këto probleme. Nga ana tjetër, në çështjet që kanë të bëjnë me një udhëtim pune dhe një dokument të rëndësishëm për të firmosur, duket se është një moment shumë i mirë, sidomos dita e sotme, nga ora 11 deri në orën 14:05, është diçka shumë pozitive. Gjithashtu edhe ditën e martë paraditja, duket se për sa përket peshorëve, disa probleme që kanë pasur me shtëpinë, me pasuri të patundshme ose në familje do ta zgjidhin pikërisht në mënyrën më të lehtë të qenë ndonjëherë. Vijojmë tek akrepi. Po përgatitni shumë gjëra të reja. Motoja e kësaj jave do të thotë që kanë të bëjnë ato që ju takon do ta marrin. Momenti dhe koha që ka të bëjnë nga kjo ditë, duket se nga dita e sotme në darkë dhe nesër në orën 10, që duket se Jupiteri zhvendoset në një pozicion të favorshëm dhe duke se të dhëna të favorshme në çështjet e punës, në lidhje me karrierën, çështjet ligjore, çështjet procedurale, megjithëse ndërmarrjeve dhe të rëndësishme që kanë të bëjnë për sa përket shenjës së akrepëve, e kanë mundësinë për të zgjidhur çdo lloj problemi që ata kanë. Është një mundësi shumë e mirë tani në këtë periudhë, edhe pse kanë pasur disa keqkuptime ose disa gjëra që nuk i kanë realizuar ku duhet, por vjen një moment tani që çështjet e punëve të karrierës do gjejnë vendin e vet, do gjejnë kohën e vet për të stabilizuar atje ku duan. Në çështjet emocionale, meqense afërdita përballë shenjës akrepit, duket se me kontaktet që ata kanë, mundësitë që ju e jepen, sepse afërdita në shenjën e demit është një shenjë toke, u jep mundësi në anën e tyre për të zgjidhur çdo lloj problemi që ata kanë, por gjithsesi duhet pasur kujdes në bisedimet që do bëhen tani, sepse nëse e kanë mendjen që këta do martohen ose do fejohen, është një mundësi shumë e mirë e mërkur e shtunë, një kohë shumë e artë për të zgjidhur problemet që ata kanë dhe mundësitë të arta që vinë, sidomos në situatë që është tani, është çështjet ekonomike financiare, një çështje kreditimi që është e mund të ndodhi dhe mund të arrijnë qëllimit e tyre. Shqiptarët? Situata më të relaksuar dhe ndikimi i të ardhrave. Në fushën e të ardhrave, kjo javë është ndikimi më i mirë, sidomos të mërkurën, ku kemi ndikimin e hënës së plotë që ndodh tek shqiptarët dhe ndikohen shumë. Dhe ajo që do të kenë mundësinë shqiptarët është mundësia ekonomike, është mundësia e punës së tyre, një punë e re që është gati për të realizuar në çështjet e borxheve, kontakteve, kreditime, banka, sigurimet e kështu me radhë, apo trashëgimit, duket se është një kohë e rëndësishme për të zgjidhur të gjitha këto probleme dhe është një moment fantastik për sa përket çështjeve të punës, për sa përket udhëtimeve të rëndësishme që ata kanë. Disa probleme dhe situata që kanë pasur para disa kohëve në fushën e karrierës së tyre, duket se tani fillon një karrierë shumë e rëndësishme për sa përket shqiptarëve, si të ridiqit parë dhe ridiqit tretë janë shumë të favorizuar dhe është një moment shumë i mirë dhe në fushën e dashurisë, ku ka të bëjnë shumë në fund të javë, ku Marsi në luftë me Uranin sjell disa gjëra që mbi sipërfaqe ku do t'i zgjidhin disa probleme dhe unë ju them shqiptarëve që ata që kanë njohjet ose lidhjet e tyre të shikojnë njeriu e zemrës së tyre përballë, sesa të dëgjojnë të tretët pas krave apo thashë themet që mund të kenë, por nuk ka diçka për të shqetësuar se është koha më mirë e mundshme e tyre për të realizuar gjërat e tyre. Mi kalojmë tek Britsjapi. Përsa përket Britsjapëve, duket se kjo javë do të thotë një faqe e re në emocionet dhe në ekonominë e tyre. Si fillim javë, duket se me maturia dhe zgjuarësia që kanë Britsjapët gjithmonë ndodh që për disa arsye janë të lodhur shumë nga ndikimet që kanë pasur, nga çështjet e punës dhe të karrierës dhe mundësitë që kanë tani, por në përditshmërinë e tyre kanë një mundësi shumë të mirë përsa përket disa bisedime që ata do të bëjnë, disa çështje shumë të rëndësishme dhe duan që ta shfaqin, por duhet pasur kujdes se çfarë flitet, çfarë thoret, duhet i mbajnë shumë sekrete sepse dalin sipërfaqe dhe ndryshe e thon Britsjapët dhe ndryshe e komentojnë të tjerët. Kjo do duhet pasur kujdes sepse në lidhje me çështjet e financave ka zhvillime të rëndësishme në fushën e punës. Gjithashtu, planet që keni është një mundësi shumë e mirë për të ecur përpara. Sidoqoftë, koha është e dobishme kësaj jave sepse portofoli juaj ka jo vetëm mundësi, por një burim të dytë është të ardhrash mund të përfitojë. Në fushën e dashurisë, edhe pse kanë pasur shumë probleme, por meqense ndikimi i Jupiterit në kafore sjell një epokë të re në fushën e dashurisë dhe Britsjapët meqense janë shenjë toke kanë mundësi të artë për sa i përket stabilizimit të dashurisë së tyre. Dhe nga Britsjapët kalojmë te ujori. Për sa përket ujorëve, ujorët duket se mundësi në çështjet profesionale dhe shëndetësore. Në lidhjen profesionale është koha më e artë e tyre. Në shëndetësore kanë lënë vetëm pas dore, dhe prandaj e them. Ujorët si shenjare që janë,
Kam pasur mjaft gjëra të paregulluara, për stabilizuara, vinë në shumë të raste. Por unë ju them që keni kujdes, mos e lini pas dore. Është një moment shumë i mirë për juve të kësaj shenje. Duket se do zbatoni disa qëllime që ja keni vënë vetes në fushën e karrierës, është një mundësi shumë e mirë për ju që jeni në diasporë. Një moment shumë i mirë që ka të bëjnë pikërisht tani, meqenëse është një kohë që keni kohën e dur, sepse vera i ka këto gjëra që keni më tepër kohë për të menduar, për të stabilizuar, për të hedhur në letër, e kështu me radhë është një moment shumë pozitiv. Madje është koha më ideale përsa përket ujorëve për të stabilizuar dhe rregulluar gjërat në planet e reja që ata kanë. Por gjithsesi, ato që do të shikojnë në fushën e dashurisë është momenti më i mirë i mundshëm për të stabilizuar dhe konkretizuar një lidhje që kanë për shumë kohësh me shkëputje dhe me bashkim, por tani është bashkim i përhershëm dhe mund të arrijnë deri në altar. Në shenja e fundit peshqit. Peshqit. Ditë të bardha që keni pritur prej shumë kohësh erdhi koha tani. Peshqit si intuitiv që janë dhe mundësi që ata kanë. Duke pasur parasysh të Mërkurin me hënën e plot, që ka të bëjnë shumë në lidhje me talentet që ata kanë, lidhje me punën që ata kanë. Gjërat që kanë mundësin tani në lidhje me një kontratë të rëndësishme pune që kanë peshqit, është koha e tyre, është momenti më ideali që ndonjëherë, sepse po bëjnë gati një 6 mujor, e kanë filluar dhe biles e kanë me disa vështërsi, sidomos kanë qenë në tetorin e kaluar, dhjetor të 2024, por ai problem është faqur përsëri në muajin shkurt deri në fund të marsit, fillimi prillit, por tani e tutje nga 15 prilli e vazhdimsi është një mundësi e artë për të arritur qëllimit dhe koha tani është në favorin e në anën tuaj. Sepse ka të bëjnë shumë në çështjet të rëndësishme, marrëdhëniet me njerëz të rëndësishëm, por dhe në çështjet të punës. Keni pak vëmendjen, sepse në fillim javë, në situata të paparashikueshme, në lidhje me financat, për shembull mund bëhet një blerje, mund bëhet diçka që nuk duhet të nxitoni, por keni kujdes, nëse nuk nxitoni, jeni të fituar. Në çështjet e dashurisë, edhe pse Afrodita ofron shumë gjëra tek juve në partneritete, në njohje të reja, por që nuk keni një njohje, është momenti më i mirë i mundshëm për të stabilizuar, rregulluar lidhjen tuaj dhe për të arritur atë ku juve pretendoni dhe ndëroni. Këto ishin pak a shumë. Ishin përshkrimet astrologjike të kësaj jave për 12 shenjat. Mos harroni, hëna e plot është të Mërkurën për ta shfrytzuar për ata që e presin edhe ndikohen apo marrin disa vendime kur ajo është kështu e plot. Faleminderit Jorgo. Javë të mbarsh, jemi të hënën e ardhshme për parashikimin e javës tjetër. Ndërkohë, pas publicitetit do të vazhdojmë me rubrikën Bima dhe Shëndeti. Ja ku takohemi në Bima dhe Shëndeti me doktor Ylli Merian. Mirë se erdhë, doktor. Kënaqësi. Mirë se gjej. Ka nisur vapa. Temperaturat larta. Sigurisht. Po problemi që kemi sot nuk lidhet me temperaturat e larta, me nxehtësinë në atmosferë, por me një ndjesi, ndezje apo djegjeje që shumë individ e ndjejnë tek këmbët, tek pjesa e shputave të këmbëve, kryesisht gjatë natës. Kur themi ne që nuk gjen ndërmarrën as ujë ftohtë dhe as sipërfaqet e ftohta, është një ndjesi që të jep një lloj shqetësimi, të jep një lloj parehatie, dhe padyshim do të eksplorojmë se nga e ka burimin, pavarësisht se ne mund ta qetësojmë lokalisht, por duhet gjetur nga buron shkaku i ndezjes së këmbëve ose në gjuhën e përditshme si quhet, më japin një lloj. Kjo është një lloj neuropatie. Neuropati. Por shkaktarët mund të jenë të shumtë. Ajo ndezja është sikur të duam të ecim për shembull për të shkuar në bregun e detit, zbathur, dhe sikur është rëra nga ora 11-12. Pra jo përvoluese si rëra e orës 12 deri nga ora 2, po pak më para. Dhe më bukur është që kjo shqetësimin e jep kur sa futesh në krevat që të flesh, fillon ajo ndezja, një zjarr i pjesës fundore të këmbës, dhe që harrin deri afërsisht tek pjesa e kyçit të këmbës, tek pjesa tarsale. Atëre, shkaktarët me të vërtetë janë të shumtë, por kanë nga një veçanti të ndryshme njëri nga tjetri. Për shembull, nëse do të shikojmë për shembull tek ndezja që është me origjinë nervore, neurologjike, kjo mund të kemi të bëjë me një neuropati diabetike, mund të kemi me një mungesë të vitaminës B12 dhe të folateve, edhe kjo vitamina B12 pra ndikon në ndezjen e këtyre
receptorëve fundor të nervave në shputën e këmbës, por mund të kemi tek disa njerëz që vuajnë nga kjo mieloma multiple, atyre ju zhvishen si thua fijet nervore dhe njësoj sikur të zhveshim atë mbështjelljen plastike të fijeve të korrentit. Po të bashkojmë nullin dhe fazën, e çfarë bën? Vazhdon që të japi atë flakën, inkandeshente dhe mandej pastaj temperatura e lartë, vazhdon që ta zhveshi atë fijen, po i njëjta gjë na ndodh edhe me mielinën, atë mbrojtësen yndyrore të fijeve nervore që qëndrojnë larg njëra me tjetrën për të mos rënë në kontakt dhe për të dhënë atë sindezje. Por jo vetëm kaq edhe kjo neuropatia diabetike, por ka edhe shkaktar të tjerë. Por le të themi, këtu jemi tek një çrregullim i sistemit të qarkullimit të gjakut. Kjo ka lidhje me zemrën, pasi kjo mundet që ta shpërndajë gjakun dhe të mos ta tërheqi dot, sidomos gjakun e ekstremiteteve të fundme të këmbës. Por jo se nuk e tërheq dot të gjithin, por mund të na mbeten kriprat, mund të na mbeten këto acidet malike, mund të mbeten këto acidet urike, që në këtë rast ka lidhje me veshkën, por ne vetëm të dimë të dallojmë. Për shembull, një ndezje e her pas hershme mund të jetë nga neuropatia diabetike. Pra, ngrihet sheqeri ose ulet, këmbët ejten, ndezen ose freskohen. Një neuropati nga çrregullimi i qarkullimit të gjakut. Kjo na jep këto shenja, na jep ndezje këmbësh, por na jep edhe fryrje ejtje të tyre. Një shkaktar tjetër që mund të jetë mos funksionimi i mirë i organeve të brendshme, pra dhe i sistemit. Për shembull, le të marrim sistemi renal të urinimit. Nëse kjo nuk do të më funksionojë mirë veshka, pra ajo njësia bazë e tyre, po nuk më funksionoi, po nuk e bëri mirë ajo glomerula atë largimin e këtyre toksinave nga trupi, atëherë azoti dhe kreati do fillojnë të rriten në gjak. Duke u rritur? Kjo rritje kuptohet që këto toksina do më qëndrojnë në pjesën e poshtme të këmbës dhe do ma japin këtë ndezjen e këmbës. Dhe kjo, si thuash, shoqërohet me ndezje këmbësh, por edhe me fryrje që nga gjuri e poshtë, ose në pjesën e tunelit tarsal. Pra ngushtohet ajo, ngushtohet, çrregullohet qarkullimi i gjakut dhe veshka nuk arrin që të na largojë plotësisht toksinat. Kryesisht atij gjaku që qëndron në pjesën e poshtme të shputës së këmbës dhe tek ai ngushtimi i tunelit tarsal. Pra, njësoj siç është tuneli karpal këtu, kështu është poshtë e kyçi i këmbës. Dhe aty mund të vijë gjaku, por kur kthehet mbeten dhe këto mbetjet na krijojnë toksina dhe na japin këtë ndezjen e këmbës. Që do të thotë, nëse kemi ndezje këmbësh dhe fryrje, problemi duhet të kanalizohet drejt veshkave. Këto është mirë që të kontrollohen. Pra, që të bëjmë ato diferencën, duke qenë se shkaqet që kanë të ndryshme dhe njerëzit të kuptojnë nga se ju vjen, po ndezja dhe fryrja e këmbëve ka lidhje me një çrregullim të sistemit renal të veshkës. Në qoftë se kemi ndezje këmbësh, por kemi një gojë të thatë, sikur po na pihet ujë, ose në mëngjes goja është e hidhur, duhet të lidhet kjo ndezje këmbësh, që është më e pakët, por që ndodh nga çrregullimi i funksionit të mëlçisë. Atëherë, edhe mëlçia nuk i largon ndoshta mirë ato toksinat, ose kemi të bëjmë me norma të larta të këtyre viruseve, siç është hepatiti A, B, e radhë. Atëherë, në këto raste, pa diskutim që kjo do të më japi një dobësim të sistemit nervor periferik dhe sidomos të ekstremiteteve poshtë. Pra, e thënë shkurt, kjo me mëlçin do të lidhet edhe me ndezje këmbësh, por edhe tharje të gojës, ose nga njëherë zbardhje e buzës, ose nga njëherë zverdhje e shikimit, e syve. Bëjnë sytë si të zverdhur ashtu. Pra, në këtë kuadër, ne duhet të kanalizojmë, të bëjmë një kontroll patjetër të mëlçisë. Ne ju themi njerëzve këto shenjat kryesore, për shkak që ata ta dinë se ku duhet të orientohen. Sepse ka edhe shenjat të tjera, për shembull një toksifikim, le të themi, nga alkooli. Po. Kimikatet e ndryshme, medikamentet që personat për shembull ndonjë arsenik, ky mërkuri, kjo zhiva, domethënë,
por edhe të tjerë. Për shembull, nëse ne do të qëndrojmë me taka të larta për një kohë të gjatë ditës, detyrimisht ai shtrëmbrimi tek tuneli tarsal tek kyçi poshtë, patjetër që do të më japi një mbetje të këtyre toksinave tek këmbët, ose një këpucë e veshur por e shtrënguar këmba fort. Ose një qëndrim i gjatur, pra këto janë çrregullime të punës, le të themi, qëndrimi i gjatë me këpucë të veshura. Po që me një trajtim të thjeshtë dhe largohen, ndërsa këto shkaqet e tjera që janë më brenda organeve dhe që janë më të rëndësishme. Pra këto që janë funksionale të metabolizmit dhe neurologjike, kuptohet që qytetari duhet të di që nëse ka ndezje këmbësh, të di për shembull që të shikoj një herë këpuca e vret gjë, e shtrëngon, e kështu, është këpucë normale, e shesht, apo jo. Dhe këto i takojnë atij për ta rregulluar. Ndërsa, mandej pastaj shkaktarët e ndryshëm, ky do të shikojë, për shembull, ka gjumë apo s'ka gjumë, si e ka diabeti, nëse është me diabet, është i lartë apo jo, si e ka kolesterolin, si e ka funksionin renal të veshkës. Këto duhet të di ky. Pastaj pjesët e tjera pa diskutim, por këto nuk i bën vetë qytetari. Pra duhet të shkojë tek një specialist, më e pakta të bëjmë një eko të organeve të brendshme. Ku shikon të gjitha patjetër këto organet e brendshme, mirë është, ne ju themi njerëzve dhe në klinik, mos hajde për shembull me vezikën bosh të zbrazur dhe me stomakun e mbushur. Por ai mund të pi një shishe ujë me gaz, që të ketë gaz në stomak, dhe duket shumë mirë pankrasi. Vizualizohet tamam në ekranin e ekografisë, dhe vezika urinare, kur ka urinë në të 200-250 ml, atëherë na vizualizohet edhe pareti i brendshëm i saj, po edhe prostata, apo ndonjë lobi mesmi i prostatës e kështu me radhë. Pra, të dim edhe këtë gjë, që kur të vesh atje, të kesh diçka, një stomak bosh, me një ujë të gazuar, 20 litër, për shembull, 5 minuta, 10 minuta para se të futesh. Dhe çfarë ekzaminime të tjera duhet të bëhen. Pra, ne përmendëm për një eko, ku do të konstatohet diçka pa diskutim. Por më të parat le të shkojmë. Për shembull, ne duhet të shikojmë njëherësisht azotemia dhe kreatinemia. Këto që mbarojnë me emia në fund janë komplet analizat të gjakut. Pra merret gjaku dhe shikohet. Kjo është punë e mjekut që i përcakton ato. Po bëjmë këto provat e heparit, të mëlçisë. Pra ne thamë që mund të jetë edhe një shkaktar hepari, mëlçia. Po nuk funksionoi mirë kjo, po nuk na i largoi toksinat, mundet që të ndodhi që të toksifikohemi. Pra shkuam tek ai grupimi i toksinave. Një faktor tjetër, bëjmë këto që mund të ishte kjo e diabetit, neuropatia diabetike, po shikojmë çik glicemin, shikojmë këtë, është mirë që të bëhet kjo ndoshta hemoglobina e glukozuar, por të shikohet edhe si është gjendja e insulinës në gjak. Nëse gjejmë dhe këtë insulinemin, atëherë vetë njerëzit mund të shikojnë edhe një tregues tjetër, kështu që këta përsëri mund ta llogarisin edhe vetë. Pra, ai shumëzon për shembull këtë glukozën e mëngjesit, le ta shumëzojmë me sa t'i dalë insulinemia, e pjeston me 450. Nëse i del më pak se 2, trupi e merr insulinën dhe ajo e bën veprimin e saj në organizëm. E hap, e merr sheqerin, e çon në prindë dhe e djeg, që do të thotë nuk na krijohet neuropatia nga mos funksionimi i mirë i insulinës. Krahas këtyre, është mirë që ky të shikojë edhe këtë koeficientin e filtrimit të veshkës. Është një tregues aty CFR. Edhe kjo mund të llogaritet për shembull thjesht nga laboratori, është vetëm një për llogaritje kështu me laps, dhe kjo CFR-ja është mirë që të ndiqet, të monitorohet në vazhdimsi. Që të shikohet për shembull si është mirë funksionimi i veshkës. Pra ato glomerulat filtrojnë apo jo. Dhe të shikohet për shembull që ky parenkima e veshkës, për shembull, nëse një person vuan nga veshkat, të shikohet sa është parenkima, është 1.2 cm, trash është 1.5, disa e kanë 1.8, që do thotë 1.8 është një veshk e shëndetshme. Po edhe 1.2 është një veshk
funksionale. Ndoshta personat që e kanë këtë simptom, pra të ndezjen e këmbëve, ndoshta nuk kanë bërë ndonjëherë kontroll, nuk e dinë nëse vuajnë as nga veshka, as nga ëmbëlçia, ndoshta është një sinjal që jep trupi për të kontrolluar këto organe. Po, patjetër, po. Është sinjal pra. Sepse dikush thotë nuk vuaj nga veshka, por nëse bën një eko ose nëse bën këto analizat, mund të dalin një problem aty dhe thjesht ndezja është pa pritur ata marrin vesh për shembull një sëmundje të trupit të tyre, thjesht me pak analiza që bëjnë dhe me një ekografi. Por mund të bëhet edhe kjo kontrolli i fijeve nervore për të parë mos kemi të bëjmë ndoshta me atë dëmtimin e mielinës e kështu me radhë. Pra ka një grup analizash të cilat mjeku i mirë diferencon këto dhe pastaj ky dita orientoj pacientin që ti thotë shiko problemi qëndron këtu. Atëre, mbasi bëhen të gjitha këto, duhet të kryejmë një lloj rutine ose të heqim shmangin disa ushqime ndoshta nga dieta. Patjetër, ky duhet të di tash si do të mbrohet. Po. Se edhe të marrë ilaçe në mënyrë të vazhdueshme, përsëri si themi ne do bjemi nga shiu në breshë. Do dëmtojmë organet nga kozgjatja e përdorimit të medikamenteve, por duke kombinuar medikamentet për një periudhë kohore, për shembull, sa ta shikoj edhe mjeku të arsyeshme, duke mos marrë për shembull produkte shtazore për një periudhë kohe, 15 ditore, 3 javore, kështu me radhë, duke paksuar kripën nga përdorimi në ushqime. Se kujt mund të jetë problem veshka dhe armik i veshkës. Duke bërë pak shëtitje esje dhe mundësisht sikur një vrap i lehtë, edhe sikur ai të jetë 60-65 vjeçar, një vrap i bën shumë mirë. Nuk them të bëj ai atë qinçin për 14 sekonda, apo është shumë mirë të bëj një vrap, 50 hapa, 100 hapa, moshat e thyera, dhe nxit ajo vëmre që gjaku fillon të vërshojë vrullshëm, dhe në atë shpejtësinë e sipër, ky merr këto toksinat dhe i kanalizon ato diku në veshka, diku në mëlçi dhe bëjmë pastrimin e trupit nga toksinat. Sigurisht duhet parë që edhe gjumin ta bëj të qetë, pra të ngushtojmë të gjitha ato shkaqe që na çojnë në shtimin e kësaj patologjie. Që është e bezdishme për çdo që e provon. Po nuk u treguam të kujdesshëm, ajo është sikur ti ke fut këmbët në furrë tër natën, ke një pareati, ke një nervozizëm, një pagjumësi dhe shpeshherë njerëzit detyrohen që të çojnë natën t'i futin këmbët në ujë të ftohtë ose në ujë me akull e kështu me radhë. E të mendosh tani me këto temperatura të larta që do të mbërthejnë Tiranën, për personat është më e vështirë. Po, është shumë e vështirë. Menaxhimi i ndezjes së këmbëve. Çfarë të shtojnë personat në ushqimet e tyre? Pra duke larguar proteinat shtazore, thatyu, kripën, duke bërë këtë lëvizjen dhe... Po, atëherë, nëse do të vemi tashti tek një trajtim alternativ. Po. Atëherë, unë do të thosha, do të ishte shumë mirë 2 deri në 3 gota në ditë, për shembull, aftësisht gota çaj. Për shembull, çfarë mund të fusim në këto? Mund të fusim hithrat, mund të futim radhiqen, çaj me radhiqe, e pastron gjakun, e hollon dhe largon toksinat, e mrekullueshme. Po mund të shtojmë trëndafilin e egër. Pra, nëse përdorim nga këto bimë, të cilat edhe largojnë toksina nga trupi, edhe hollojnë gjakun, edhe pastrojnë, atëherë, ne si thuash kemi marrë masat për të ndryshuar këtë jetën tonë, për të larguar këto toksinat me disa produkte natyrale. Po shtojmë në gjellë për shembull majdanozin, nga një lugë kafe ose nga një lugë çaj, dhe duhet të dimë që një anti-inflamator i mrekullueshëm për trupin tonë është ky shafrani indiz, pasi ajo ka një lëndë aktive që quhet kjo kurkumina. Po. Shafrani ky. Kjo është e mrekullueshme për largimin e toksinave nga trupi, por edhe për përmirësimin e funksionit të mëlçisë. Si çaj në gjellë, ku e përdorim? Mund të hidhet në gjellë, mund të hidhet në pilafin e orizit, mund ta shtojmë nga pak në kos, një gjysmë lugë kafe. Pra mund të përdoret 1 deri në 2 gram në ditë nga kjo, si thuash 1 deri në 2 lugë kafe në ditë. Është e mrekullueshme, largon këto toksinat dhe ndihmon në uljen e inflamacioneve. Që edhe sikur të kemi ndonjë inflamacion tek kyçet poshtë, kjo i bën mrekullisht mirë, i pastron ato. Pra, nëse do të marrim këto masa, nëse do t'i futim nga një herë këmbët në ujë të ngrohtë, sikur 1 herë në ditë,
10-15 minutë, në ujë të ftohtë, më falni, dhe t'i mbajmë aty 10-15 minuta, mund t'a improvizojmë tamam si ujë i ftohtë i burimeve tona të kristalta, ashtu t'a bëjmë ujin, dhe të marrim të lagim që nga gjunjët e poshtë me këtë ujin, atëhere fillohet që enët sistemi i qarkullimit të gjakut, sistemi periferik, fillon që të t'kurret. Atëhere, mundet që të na mblidhen këto venat e zgjeruara poshtë, edhe që gjaku aty nuk qarkullon lirshëm, po ka një si thuash si një vorbull, ajo nuk ka një rregullim normal, por të çrregullt. Edhe kjo mund të na japi një ndezje të këmbëve, biles, kjo mund të na çojë edhe në trompoza. Pra, ky ujë i ftohtë i ngushton venat dhe përmirësohet qarkullimi i gjakut. I mbajmë këmbët pastaj 10-15 minuta të ngritura lart dhe pastaj fillojmë që të bëjmë nga një masazh, si të thuash, por nga shputa e këmbës deri në rrezën e kofshës, aty ku është ajo koka e femurit. Atëherë zbrazja, si thuash, neve do e mbledhim atë muskulaturën e këmbës me të dy duart dhe do t'i japim deri nga rreza e kofshës. Si të thuash, e marr gjakun nga periferia dhe ndihmoj që të shkoj në zemër. Atëherë, kjo do të më bëj këtë gjë, largon toksinat, largon azotin, kreatin, nëse këtu për shembull është i rritur, dhe ul, si thuash, atë shkallën e ndezjes së këmbëve. Pashtë dhe ënjë tjetër për ata që u shoqërohet dhe me ënjë tjetër. Patjetër, po. Qenjten këmbët bëhen shumë të lehta, ka shumë rëndësi edhe refleksologjia e shputës së këmbës, që do të thotë, nëse ne do t'a lyejmë për shembull, me ndonjë vaj rozmarine, livandoje, dëllinje, e kështu me radhë, esencat do të përdoren me pika, 4-5 pika gjithsej. Ndërsa vaj transportues, ose ajo baza e saj, është një vaj tjetër. Për shembull që ne mund të marrim vajin e ullirit, pasi ka acide organike, në veçanti këtë oleikun, mund të marrim vajin e lules së basanit, dhe kjo ka atë në përqindjen më të lartë të hipericinën, atë që e bën si të kuqurrent, edhe kjo na ndihmon, qetëson nervat e sistemit nervor periferik. Lyhet pjesa e shputës dhe gjithë pjesa Pra, marrim një lugë çaj nga ky vaj, hedhim 4-5 pika, 6 vaj rozmarine, ose ndonjë dëllinj, ose ndonjë dafin që edhe të na i freskoj këmbët, ose edhe mente, po që të gjitha, nëse kemi 2-3, do të hedhim 2-3 pika nga njëra, 2-3 nga tjetra, që aq na bëhen rreth 5-6 pika. Ai vaj mente, se nga që e kam provuar, ai të jep një ndjesi shumë të freskët. Është një zgjidhje ndoshta për këtë pjesë, apo është e padurueshme ajo? Jo, nuk është e padurueshme, se nuk do të hedhim shumë, nuk do ta teprojmë. Ajo jep një energji të brendshme, një freski dhe një përmirësim të qarkullimit të gjakut, por pa e tepruar me dozën. 5 deri në 6 pika. Vaj tjetër transportues le të jetë një nga këto që unë përmenda kështu. Atëherë, nëse këmbët na rrin përsëri kështu, atëherë duhet të kalojmë te një trajtim tjetër pak më i plot. Për shembull, mund të marrim 5-6 litra ujë të ftohtë, mund të hedhim ja 2-3 copa akulli brenda në të, mund të hedhim ja 2 lugë gjelle uthull molle tegër, shtojmë pak krip dhe pak sot buke. Edhe sikur i relaksoj këmbët. Në fund, i fshim dhe vazhdojmë lyerjen. Do të ishte shumë mirë që në këto raste, kur nuk gjetëm qetësi me këto të dyja, do të gjejmë pa diskutim, po puna është rigjenerimi i tyre, të përdorim ose vajin reumer ose kremin reumer. Lagi mirë shputën e këmbës, kurrizin e saj, këtë kyçin këtu, atë tunelin tarsal dhe vazhdojmë lart. Atëherë shkojmë tek shputa e këmbës dhe i bëjmë një farë relaksi. Pra masazhojmë shputën e këmbës kështu. Aty janë ato fjet nervore që janë... Të gjithë receptorët nervor të organeve, ne i gjejmë këtu, të relaksimit të tyre. Ky bëhet masazh një 2-3 minuta me dorë kështu. Shtypim në çdo fund falangu me gishtin tregues e madh të dorës tjetër, e shtyp dhe e ngjesh fort. Mbas kësaj, i mbledh të 4 kështu, 5 gishtat dhe shkoj tek shputa e këmbës dhe i bëj një relaksim kështu. Kështu. Do të vëmë re që me të vërtetë është shumë qetësuese ky veprimi dhe për çdo që ka dhimbje këmbësh për shembull. Atëherë, kalojmë po kështu edhe nga mbi vete, kyçin dhe do të vëmë re që këmbët i kemi pëndë të lehta,
Bas këtij masazhi, këmbët i mbajmë kështu, në një kënd rreth 60 gradë. Sigurisht do të jetë dikush që ushtron këtë Po veprim. patjetër, po edhe vetëm individi në kushte shtëpie, unë jam i sigurt që ai e bën shumë mirë. Sa shpesh duhet të bëj këto trajtimet? Pra lyrja me vajra, trajtimi, masazhi. Dhe dytë, për shembull java e parë do të ishte shumë mirë 2 herë në ditë. Po. Që të pastrojmë, të ulim nivelin e acidit urik që mund të na ndodhet në përkyçe, sidomos në shputën poshtë. Po. Pra ulet kjo, lehtësohen nervat dhe fillon ajo energjizimi i këtyre fijeve nervore dhe i receptorëve. Atëherë, javën e dytë në vazhdimsi mund ta bëjmë të paktën 1 herë në ditë, ndërsa këmbët asgjë nuk na kushton që ne t'i mbajmë 2 herë në ditë të ngritura në 10-15 minuta. Sigurisht, duke hequr edhe këto pijet alkolike, sepse ato dashur pa dashur e rrisin këtë nivelin e acidit urik në përkyçe, duke ulur pak atë nivelin e kripës në gjell dhe duke përdorur perime të shumëllojshme. Nëse do të kemi për shembull çrregullimi le të themi nga veshkat, mund të përdorim dhe atë çajin uromer të shoqëruar me pak për që të pastron edhe veshkat, ithra të sezonit. Po mund të përdorim murrizin, mund të përdorim dhe atë lulen e murrizit, ose kemi atë çajin që është për zemër, një kombinim i këtyre bimëve të shoqëruara ndoshta me pak hithra, me trëndafil ose edhe majdanozi e kështu me radhë. Pra që të gjitha këto, nëse do t'i përdorim 3 gota në ditë, një në mëngjes, një në drekë, një në darkë, do të më japin pa diskutim atë relaksimin, atë çlodhjen e këmbëve dhe sistemi nervor periferik, pra fundi i nervave tek këmbët, nuk do të më japi më atë temperaturën e lartë. Pra pas ka një zgjidhje për këta individ që pavarësisht shkakut që ju sjell ndezjen e këmbëve, do të jemi sistematik në përdorimin e këtyre këshillave në mënyrë që edhe të marrim një rezultat, se nuk kam ndjesi ndoshta më të parehatshme në këtë temperaturë, të kesh dhe një ndezje të këmbëve që i bjetërisht gjithë ditën me këmbë në ujë të ftohtë. Patjetër. Ose ata bëjnë përsëri një gabim tjetër, qëndrimi për shembull zbathur në çimento. Është e gabuar? Edhe kjo është e gabuar, sepse kjo duket sikur na qetëson, duket sikur na ul temperaturën, por le të mos harrojmë atë fjalën e gjarprit që i tha gurit, mos e hidh njeriu poshtë se unë i tha do ta dëmtoj pak e nga pak, pra guri i tha gjarprit, rriti mos dil që ta pickosh njeriu se smulet më mbi vete. Se unë i tha dëmtoj nga një çik, pa e kuptuar fare. Pra, edhe të njëjtën gjë do të na bëjë edhe pllaka. Ashtu siç bën ai guri kur ulemi për shembull në gur, që na dëmton, na vret për shembull si thua, edhe prostatën, edhe na jep çik të ftohtë e kështu. Është ajo ndjesia që është pak më e freskët pllaka, çimentoja dhe këta persona e në këtë mënyrë ne sikur i bëjmë qejfin smundjes. Ashtu. Dhe sikur themi po, këtu e gjej rehatin unë qetësinë, po kjo është e gabuar. Elimino shkakun. Pra, diagnostikohu një herë, konsultohu me mjekun, merr përdor ato medikamentet nëse do të jenë për shembull jo për një kohë të gjatë kështu, po për një afat të shkurtër dhe bazën pastaj zgjidhe me produktet natyrale. Ka plot në natyrë. Kemi përmbledhur këtë menun ditore për ndezjet e këmbëve, po ja u përmend edhe një herë se si duhet ta organizoni menun tuaj të ditës, një rekomandim dhe këshill që tregoi dhe doktor Ylli këtu. Në mëngjes do të pini një çaj me hithra ose trëndafil të egër ose çaj reumer, duke marrë 4-5 lugë gjelle nga çaji reumer, 2 dorë murriz, lule murrizi, 1 lugë gjelle mendër i zieni të gjitha bashk për 2 minuta në 1 litër ujë dhe nga ky çaj do të pini 3-4 gota në ditë para buke. Ne keni të shkruar dhe po ju lexoj avash që t'i shënoni produktet. Hapi 2, do të lyeni këmbët me vaj basani, 1 lugë çaji dhe 4-5 pika vaj rozmarine ose me vajin reumer, duke i masazhuar dhe duke i mbajtur lart 15 deri në 20 minuta. Në drek do të shtoni në gjell 1 lugë kafeje shafran, siç thamë që është antiinflamator, do të përdorni majdanoz ose mendër dhe mund të pini dhe 1 gotë çaji para buke, nga çajrat që përmendëm. Në darkë vendosini këmbët në ujë të ftohtë, hithni në ujë
një lugë supe sot, një lugë supe krip. Edhe pak uthull, thama, apo jo, doktor? Po, një lugë I masazhoni gjithashtu në këtë ujë këmbët për 10-15 minuta, dhe pasi të keni masazhuar dhe të lini të qëndrojnë pak aty, i lyeni me vajin ose me kremin reumer, duke i mbajtur në 60 gradë lartë për 15 minuta. Pra një ide, një mënyrë se si mund të trajtojnë veten këta individ, pavarësisht se çfarë thamë ne këtu, duhet gjetur shkaku përmes analizave të rekomanduara, por edhe duke dëgjuar trupin përmes shenjave, pra goja e thatë apo ëndja e këmbëve, që janë dy sinjale të tjera ekstra stres, siç thamë, njëra për sistemi renal për veshka, tjetra për mëlçin, apo personat që marrin dhe shumë medikamente mund të jetë një shkak i dytë teprica me medikamente që profesionistët e kanë plot. Toksifikohemi nga medikamentet e ndryshme. Që do të duhet edhe të pastrohet trupi në këtë prizëm. Shpresojmë që t'ju kemi dhënë disa këshilla të vlefshme për personat cilët e vuajnë këtë problematik. Do t'jetë patjetër në kanalin tonë në YouTube Reze Dielli gjithë biseda dhe këshillat që doktori ju tha. Dëgjoni trupin tuaj, mos i neglizhoni, sepse duke e dëgjuar dhe duke qenë konsistent në sinjalet që trupi jep, duhet jemi të parët mjek të vetvetes për ta dëgjuar atë dhe më pas marrim këshillat e profesionistëve. Ju falenderoj, doktor. Ju uroj ditë të mbarë dhe javë të mbarë. Faleminderit për këshillat e sotme. Do të shihemi nesër në një tjetër puntat të Reze Dielli. Kalofshi një ditë të bukur. Mirupafshim.